Edhe kjo kondit është handicap për këtë shoqëri. Nuk janë të ndarë popujt në Maqedoni. Popullatën në Maqedoni, me që flasim për vendin tonë, e ndanë më shumë klasa politike. Klasa politike etablon teza defokusuese. Ata nuk shpërfaqin teza për të krijuar, për të reflektuar me empati që popujt këtu të mund të jetojnë në harmoni dhe paqë. Në këtë episod të radhës do të fokusohemi tek ligji për amnisti, një ligj me rëndësi historike dhe politike, dhe do të fokusohemi konkretisht në piktakimin e tij në Maqedoninë e Veriut me drejtsinë tranzicionale, për të parë se si është zbatuar dhe me çfarë qëllimi. Për të folur më gjerësisht për këtë dhe për ta parë këtë piktakim në të gjitha prizmat, kemi të ftuar njohësin e rrethanave politike në vend, Xhenan Aliu. Mirë se erdhat. Faleminderit që e pranuat ftesën. Ligji për amnisti i sjell në vitin 2002. Pas konfliktit në për të cilin kaloi Maqedonia në vitin 2001, sikur u ngrit edhe pak pluhur në momentin kur u soll. Si e shikoni ju sjelljen e këtij ligji? Ju lutem, në të gjitha shoqëritë, në të gjitha shtetet post-konfliktuoze, gjithmonë hartohet një ligj i tillë për amnesti, sepse nuk do të mundej në atë shoqëri të ecin gjërat përpara pa sjelljen e një ligji të tillë. Dhe praktikat kanë dëshmuar në gjithë historikun e njerëzimit dhe në shtetet edhe që kanë post-konfliktuoze që ligje të tilla janë sjellë. Ky ligj në vitin 2002, në mars të vitit 2002, u soll edhe në Maqedoni me, nëse zgaboj, 9 apo 10 nene, një ligj i shkurt, por kishte një përmbajtje të përgjithësuar. Ma merr mendja se terku i këtij ligji ishte nga ai kroat, por edhe i modifikuar sipas rrethanave, sepse ligji për amnesti në një shtet, në një shoqëri sjellet pas konfliktit në bazë të rrethanave të cilat e ngërthejnë konditat të cilat e ngërthejnë vetë shoqërinë. Andaj ky ligj ishte i përgjithësuar dhe si të tillë e gjykoi, edhe pse gjatë zbatimit të ligjit pati disa neglizhenca nga ana e gjyqësorit duke në mos zbatim, megjithatë në përgjithësi ajo u respektua. Pra ligji përfshinte afatin kohor, se prej kur vlen dhe për cilat vepra. Pra ligji për amnesti i vitit 2002 në Maqedoninë, në Republikën e Maqedonisë Veriore, vlente për aktet, për veprimet, për sjelljet e personave të cilët kishin të bëjnë me kryengritjen e vitit 2001. Pra konfliktin e armatosur në vitin 2001, dhe ai afat ishte i limituar, ajo kohë ishte limituar deri në 26 shtator 2002, domethënë. Dhe veprat të cilët para 2002 që kanë qenë janarit 2001 që kanë qenë lidhur me organizimin që kishte të bënte me konfliktin, pra ishin të ngërthyera në përmbajtjen e ligjit që ti kaploj amnestia. Pra bëheshte fjalë për organizimin e veprave të tilla dhe afati ishte i limituar 26 shtatori i vitit 2001. Tani, ky ligj sa ishte në përputhje me konventat ndërkombëtare dhe sa i njëjti ishte në frymën e respektimit të drejtave njeriut dhe të drejtën humanitare? Ndodhit në Republikën e Maqedonisë ishin pak më të ndryshe nga ata që ndodhen në Bosnën dhe Hercegovinë, në Kroaci, në Sloveni, në ngjarjet post-konfliktuoze të republikave të Federatës Jugoslave, apo në Republikën e Kosovës. Pra rrethanat këtu në Maqedoni ishin pak më ndryshe. Dhe ky ligj, sipas mendimit tim, ngërthente përgjithsisht konditat i etablonte konditat e përgjithshme me të cilat u mundsua për të ecur përpara, edhe pse më tutje pati mangësi vetë shoqëria, vetë shteti, vetë sistemi për mos hartimin e strategjive të ndryshme për aplikimin e drejtësisë tranzicionale. Pikërisht në atë periudhë, cilat janë dilemat juridike që ndoshta u ngritën rreth sjelljes së këtij ligji? Pati të tilla? Rreth këtij ligji kuptohet, ligjet fundja i sjell politika,
Pra pa ndërhyrjen e politikës nuk mund të sjellet një ligj në një shoqëri e cila del nga një konflikt i armatosur. Pra ishin votat në kuvendin e Republikës të cilët e sollën ligjin, pavarësisht se ka pasur edhe mos pajtime. Dhe kjo në këtë aspekt Maqedonia nuk është përjashtim. Edhe pse më pastaj pati dilema të cilat sipas mendimit tim nuk ishin të bazuara në jurisprudencë, sepse drejtësia tranzicionale nuk e ka synimin për të ndëshkuar dikëndi për të kaluar, aq sa e ka synimin se si të ndërtohet një strategji dhe një reform për të ecur shoqëria e pajtuar për të jetuar në paqë dhe për të pasur drejtësi dhe sundim të ligjit. Dhe sa ndihmoi ky ligj pajtimin etnik? Ky ligji nuk e ka penguar pajtimin etnik, filloi shoqëria ligji i ndihmoi, ma merr mendja, megjithatë shoqëria mbeti e hendikepuar dhe dështoi në atë aspekt sepse shteti, respektivisht qeverit, nuk hartuan strategji për etablimin e drejtësisë tranzicionale, një fushë e re studimore, sidomos mbas vitit 1995 në 2 dekadat e fundit, që të mund në shoqëri të kontribuohet se si këta njerëz të jetojnë në paqë të qëndrueshme, në empati dhe harmoni. Pra, kjo është çështja. Shtetit i mungoi strategjia se si të pra politika më shumë veproi në atë aspektin e implementimit të marrëveshjes së Ohrit, e cila kishte konditat e një marrëveshje të paqes. Por edhe në atë aspekt dështoi sepse implementimi i marrëveshjes së Ohrit nuk u realizua në kohë, bile ka gjëra dhe sot e kësaj dite pas kaq dekadash nuk është realizuar dhe kështu që mos zbatimi i kësaj fushë mjaft të spikatur studimore, siç është drejtësia tranzicionale, i ka bërë dëm shoqërisë. Pra, po thoni që ndoshta mungesa një strategjie kombëtare për drejtësi tranzicionale dhe ndoshta vendosja e kornizave eksakte mbi të cilat do të zbatoj kjo drejtësi tranzicionale në vend e ka lënë paksa të hendikepuar vendin? Vendin e ka lënë, edhe bili edhe ajo nuk do të kishte ndonjë çfarë efekti sikur edhe të harmonizohet edhe sot. Por përsëri shteti mendoj se duhet të kenë një politikë publike lidhur me drejtësinë tranzicionale, sepse edhe një herë po them, as kjo fushë studimore nuk synon ndëshkimin e të kaluarës, për të ndëshkuar ndikend, por synon të ndërtoj kondita në aspektin e jurisprudencës se si të dallohet e vërteta nga gënjeshtra dhe krimi nga dhimbja. Për familjet dhe, pra për viktimat dhe për familjet e tyre, ky ligj, sa ndihmoi që ndoshta ata të kenë një perceptim të drejtësisë ashtu siç drejtësia duhet jetë? Do me thënë, a ishte ky ligj një mjet juridik, le të themi, që pak a shumë e kënaqi atë egon e tyre apo e plotësoi atë egon e tyre duke thënë që po, në një farë forme, kjo është drejtësi? Ju lutem, ligji për amnesti thash se ka konditat e përgjithësuara. Megjithatë, viktimat në këtë konflikt armatosur, pavarësisht nga cila palë, ata perceptimin për një drejtësi nuk kanë mundur ta arrijnë në përmbajtjen e këtij ligji, por ata mbeten të dëshpëruar nga shoqëria, respektivisht nga aparati shtetëror, nga qeverit, nga politikat publike, se si ata nuk u rehabilituan në aspektin e dëmshpërblimit. Sepse ju lutem, Maqedonia ishte vendi ma që të fare nga të tjerat ishte republikat të Jugosllavisë. Pra këtu pati një kryengritje të armatosur, e cila në komuniket zyrtare kishte për synim barazin dhe mbrojtje nga diskriminimi që ishte në sistemin, regjimin e kaluar dhe që vajti edhe pas pluralizmit në Maqedoni. Pra kjo është një kryengritje e këta viktima tani. Shikoni, një shoqëri kur del nga një konflikt i armatosur, një e vërtet që është për njërën palë, është e pavërtet për palën tjetër. Gjithmonë varet nga këndvështrimi. Gjithmonë varet nga këndvështrimi. Por aty është drejtësia tranzicionale e cila mund shkencërisht të vendos kondita se si të pajtoj
ai që synon të vi deri te e vërteta dhe pala që ka psuar dhimbje shpirtërore me humbjen e antarit familjes apo të dëmeve të mëdha materiale në konflikt. Sa e mundur është që të arrihet të vendoset drejtësia pa përgjegjësinë individuale? Pra, penaliteti ekziston vetëm në përgjegjësi individuale, nuk ka përgjegjësi kolektive. Nuk mund të fajsohet për shembull një komunitet, një komp për ndonjë përgjegjësi penale apo për krime. Ata mund të jenë individuale, por ata përgjegjësitë individuale mund të shqyrtohen vetëm në procese gjyqësore, e jo me deklarata politike. Pra, Maqedonia, jam i mendimit se nuk ka nevojë dhe drejtësia e tranzicionale si fush, mendoj se nuk ka nevojë që të identifikon individua për ndonjë vepër penale, sepse ka kaluar shumë kohë, por mund të ndërtoj kondita për të verifikuar të vërtetën dhe për të rehabilituar dhimbjet që kanë psuar njerëzit nga një konflikt. A mendoni se ndoshta tek qytetarët është më e madhe dëshira, më i madh vullneti për të pasur një harmoni mes etniteteve të ndryshme në Maqedoninë e Veriut, por që ndoshta ky vullnet nuk është aq i sinqert tek faktorët politik në vend? Pra, edhe kjo kondit është hendikep për këtë shoqëri. Nuk janë të ndarë popujt në Maqedoni. Popullatën në Maqedoni, me që flasim për vendin tonë, e ndanë më shumë klasa politike. Klasa politike etablon teza defokusuese. Ata nuk shpërfaqin teza për të krijuar, për të reflektuar me empati që popujt këtu të mund të jetojnë në harmoni dhe paqë. Ata gjatë reflektimeve të tyre politike mendojnë vetëm për poena dytore politike, jo për harmoninë e popullatës. Pra, kjo shoqëri nuk ka problem për kohabitim, bashkëpunim dhe bashkëjetesë në mes popullatës, sa është problem edhe atë goxha i madh për politikat që etablon, për tezat që etablojnë politikanët, klasat politike nga pavarësia e vendit e deri më sot. Pra, nuk mund të etablohet patriotizëm i rrënjshëm vetëm e cila reflekton në ndarjen e popullatës në një vend. Politikanët janë ata të cilët duhet të reflektojnë me teza që bashkon njerëzimin, që ata të mund të jetojnë në paqë të qëndrueshme dhe në drejtësi në një shoqëri ku ka sundim të ligjit, sundim të së drejtës dhe rend ligjor. Përpjekjet për zbardhjen e ngjarjeve të vitit 2021, le të themi vendosin e tyre në dritën e paqes dhe mënyra se si kjo bëhet për të kontribuar në rrugën e vendit drejt integrimit euroatlantik. Është ndjekur ndoshta me një qëllim të tillë apo thjesht janë veprime që janë ndërmarrë sa për sy e faqe për t'i thënë faktorit ndërkombëtar që ne po bëjmë diçka për t'i sheshuar ujërat. Edhe kjo është tezë mjaft, jo vetëm se është e gabuar, por është edhe e rrezikshme. Pra, ka kaluar mbi 2 decenje për t'u marrë me gjëra të tilla. Në jurisprudencë dihet se ka vepra që nuk vjetrohen asnjëherë. Megjithatë, norma e cila përmban ligji për amnesti i vitit 2002 përcakton se, për shembull, për konfliktin e vitit 2001, veprat për të cilat do të gjej prova tribunali i formuar në kuadër të ish Republikës Jugosllavës i Hagës, ai e kishte të drejtën të ndërmarrë masa. Tribunali është shuar nga atëherë sepse ka kryer misionin e vet dhe sa që mbaj mend unë, ky tribunal nuk gjeti prova për të nisur ndonjë hetim. Dhe aq më tepër kur për veprat e tilla nuk kanë jurisdiksion organet gjyqësore të vendit. Pra këtu duhet të gjendet vetëm kondita e cila e shtyn shoqërinë përpara për mirë kuptim. Ne kemi për shembull le të rreqim një vik krahasuese mes Bosnjë-Hercegovinës dhe Kosovës. Sigurisht kjo sipas vlerësimit tim dhe rrethanave historike le të themi dhe atyre që kanë ndodhur, situata ka qenë
më e tensionuar atje, krahasuar me atë të vitit 2001 tek ne. Megjithatë, po të bëjmë një krahasim, ka ndoshta më shumë progres tek këto shtete se sa Maqedonia e Veriut sa i përket drejtësisë tranzicionale dhe rikthimit të paqes pas këtyre situatave të tensionuara? Pra, e vi kjo që përmendet Bosnën dhe Hercegovinën dhe Republikën e Kosovës, bëhen dy vende të cilat dallojnë nga rrethanat e Maqedonisë nga kategorikisht, dhe pra këtu nuk mund të bëjmë paralele sepse në këta dy territoire të Bosnës dhe Kosovës ndërkombëtarisht u vërtetua, u provua se fjala është për gjenocid. Pra për krime të rënda të cilët saqë nuk mban mend edhe historia e njerëzimit. Dhe kjo paralele pra nuk mund bëhet. Në Maqedoni rrethanat janë krejtësisht ndryshe dhe një paralele për të parë qëllimin, iniciativën, vullnetin për të zbatuar drejtësinë tranzicionale, jo për situatat që kanë ndodhur. Në qoftë se shmangim këtë paralele, atëherë në Kosovë dhe Bosnë e Hercegovinë ka pasur zhvillime për etablimin e drejtësisë tranzicionale dhe për të cilën kemi raste të formimit të organeve të posaçme gjyqësore, të dënimit, të sanksionimit e kështu me radhë. Ju, si njohës i këtyre rrethanave, sa do t'ishit ndoshta i gatshëm të shpalosnin rekomandimet tuaja për atë se çfarë vendi duhet bëj, që ndoshta nuk e ka bërë siç duhet nga ato që tham deri tani, që t'i japim një kahje më të shëndosh drejtësisë tranzicionale dhe jo vetëm piktakimit me ligjin për amnisti, por zbatimin e saj tek pjesa e arsimit, e kulturës dhe çdo gjë tjetër. Tani më duhet të them jo për patriotizëm, por për të vërtetën se kjo shoqëri ka nevojë të koncipojë strategji që të mos ketë diskriminim në aspektin e dëmshpërblimit të viktimave. Jeta e njeriut nuk mund të shpaguhet me asnjë çmim, por dëmshpërblimi është prova me të cilën rehabilitohet në aspektin psikologjik antari i viktimës. Me që jemi te konflikti i vitit 2001, kjo shoqëri u hendikepua dhe u bë padrejtësi e madhe. Dhe unë edhe nga kjo distancë kohore gjykoj se po që se shteti harton një ligj për dëmshpërblimin e viktimave civile sidomos në konfliktin e armatosur të 2001-shit nga të dy palët, të gjithë palët e përfshira. Pra, nuk mundet shteti të mos dëmshpërblej viktimat civile të foshnjave në Slupçan, të cilët ishin viktima të kanonadave, të predhave, të forcave të armatosura të sigurimit të vendit. Sepse fjala ishte për një strukturë të uniformuar e cila u çuan në kryengritje për arritjen e barazisë, statusit juridik politik të tyre, që nuk kishte kondita të tjera për shembull territoriale. Pra, dëmshpërblimi ekziston në shtet pa drejtësia dhe diskriminimi galopant është në aspektin se dëmshpërblimi është në aspekt i diskriminuar. Vetëm njëra palë ka në shumë fusha. Pra, askush nuk është që edhe përfaqësuesit e forcave të sigurimit të kenë benefitet me ligj siç i kanë edhe sot, por si ka mundësi shteti të lejojë që të mos dëmshpërblehen foshnjët, antarët e familjes, për shembull të familjes Zymberi në Slupçan, të cilët ishin viktima në podrumin e pronës së tyre private nga predhat e strukturave të sigurimit të mbrojtjes të shtetit. Pra, a janë fajtor një vajzë si Pranvera e vogël e Slupçanit për një konflikt armatosur? Pra, ishte fajtore establishmenti politik e cila neglizhoi barazimin, statusin e barabartë të komunitetit shqiptar në këtë vend si një faktor historik, numerik, demografik dhe ekonomik për të pas një status meritor juridiko-politik në vend. Në fakt edhe po t'ju porosisja që ta përmendit këtë shembull, më në kohë të mirë nuk do kishte ardhur përmendja e shembullit gjatë kësaj bisede që ne po bëjmë bashkë, sepse kjo mendoj se ilustron më së miri atë për cilën folëm deri tani. Dhe se sa e rëndësishme është që drejtësia tranzicionale të zbatohet siç duhet,
për arsye që t'ju japi apo t'ju shtrojë një rrugë atyre familjeve dhe viktimave dhe familjeve të tyre që të kenë mundësinë të bëjnë një jetë më në paqe. Eksakt. Pra, drejtësia tranzicionale synon të bëjë një balans në mes për të kaluarën në mes të vërtetës dhe dhembjes që kanë pësuar viktimat në konflikt, për shembull. E kuptoj. Sa duhet i përvjel mëngët, mendoni ju, institucionet në vend, shteti ju në qeveria, që ta ndërtojnë sa më shpejt atë strategjinë kombëtare për drejtësi tranzicionale, të cilën e përmendëm pak më herët? Ju lutem, këtu te na Ministria e Drejtësisë merret me çështje ka njëherë edhe që të poenave ditore politike, përveç asaj që ka kompetencë. Pra, nuk është rrekur kësaj pune. Vetë politikat publike të një qeverie duhet të ngërthejnë këta çështje pa asnjë prepotencë, pa mos dëmtuar në shpirt askëndi, të marrë, tham parës, jeta e njeriut nuk ka çmim. Ai nuk mund të shpaguhet me asnjë çmim, por dëmshpërblimi është rehabilitim shpirtëror, që brezat e asaj familje i bën lojal ndaj shtetit, i bën që ata të kenë empati ndaj shtetit, sepse ka ndodhur çka ka ndodhur, ne fillojmë paqen dhe të jetojmë në një paqe të qëndrueshme më të qe. Por jo shpagimet, dëmshpërblimet të jenë vetëm të njërës palë. Vetëm të njërës palë, kjo është diskriminim galopant, e cila nuk i përket drejtësisë tranzicionale, por i përket një pretenzioziteti dhe supremacioni që dëshpron palën tjetër. Pra, askush nuk deshti në këtë konflikt të shkatëroj spakur në bazë të komunikeve zyrtare të palëve të shkatëroj këtë shtet. Qëllimi ishte barazia. Çdo popull ka të drejtë të çohet në kryengritje kur ai ndihet i diskriminuar. Por viktima, antarët e familjes të viktimave që unë personalisht e kam fjalën te civilët, sepse ushtari i strukturuar në uniform as që ka shkuar për të në cilësi të mercenarit, as që don diçka, por ai që u vra në Slupçan, këta që nuk u gjetën më edhe të palës të forcave të sigurisë, të gjithë këta familje duhet të kenë dëshpërim. Fatkeqësisht në Maqedoni dëmshpërblimi ekziston vetëm në një anë. Në anën tjetër mbeti pezull dhe kjo sipas mendimit, por që se kjo fryma e paqes të çaloj. Po, fryma e paqes, por që se kjo padrejtësi përmirësohet, a mund të përmirësohet, unë mendoj se kjo kthen, kjo rehabiliton shpirtin e atyre familjeve, jo vetëm atyre familje që kanë mbet gjallë mbas dekadave, por dhe brezat e tyre që do të vinë, ata do të kenë frymën lojale ndaj shoqërisë, ndaj shtetit. Në të kundërtën, ai gjithë brezrat do të trashëgojnë diskriminimin që kanë pasur për viktimat e familjes së tyre. Përmendet Ministrinë e Drejtësisë, një institucion me rol kyç në këtë proces në Maqedoninë e Veriut. Dhe faktin që e cekët ju, po citoj, që shpesh herë qasja e tyre është që të merren me situata që ju sjellin përfitimin e pikëve politike. Do të thotë kjo se ne kemi një kulturë të ulët politike dhe nuk arrim ta bëjmë ndarjen apo ta shohim atë vijën e hollë që ndan partinë nga shteti? Pra, ekziston. Këtu akoma nuk dallohet çka është partia dhe çka shteti. I kanë përzi. Do të thotë çdo subjekt që vin në pushtet dhe mbetet slogani partia është shteti. Dhe derisa kështu në një shoqëri organizohen dhe etablohen politikat publike, nuk mund të ketë as përparim politik, as përparim kulturor, as përparim ekonomik. Sepse etablimi i tezës që është e dëmshme, partia është shteti, ajo dëmton shoqërinë dhe dëmton progresin, ajo shkakton gjitha dukuritë tjera që janë negative për një shoqërinë. Partia shteti shpërfaq nepotizmin, partia shteti shpërfaq korrupsionin, partia shteti shpërfaq urrëtitjen, partia shteti ngulfat mendimin e lirë e kështu me radhë. Zotëri Aliu, ju falenderoj shumë për këndvështrimet tuaj që dhat gjatë kësaj bisede për drejtësinë tranzicionale dhe piktakimin me ligjin për amnisti. Nuk e di nëse dëshironi të shtoni diçka tjetër për fund. Jo, Evi, vetëm deshta të shtoj faleminderit për mundësinë dhe ju përgëzoj për temën që trajtoni me drejtësinë tranzicionale. Kjo është temë
që duhet të debatohet dhe diskutohet. Ishte kënaqësi t'ju kisha me Safir. Faleminderit. Këtu bashkë do të përshëndetemi, ishte kjo biseda që uroj të ketë dhënë kontributin e saj edhe këtë herë në theksimin më shumë të paqes mes etnive të ndryshme në Maqedoninë e Veriut. Bashkë do të takohemi në një tjetër epizod për drejtësinë tranzicionale, por piktakimin me të tjera sfera të jetës në Maqedoninë e Veriut.